Të dashur shikues, sot po përmbyllet rrugëtimi i serialit tonë. Një histori që pasqyroi realitete, sfida, dhimbje dhe probleme që çdo ditë hasim në familjen dhe shoqërinë tonë. Përmes historisë së dy djemve dhe një nëne, jemi munduar të tregojmë se sa e rëndësishme është dashuria dhe respekti ndaj prindve. Kemi pasqyruar edhe anën tjetër të realitetit kur nëna neglizhohet, nuk respektohet dhe lihet pas dore. Qëllimi ynë ka qenë vetëm argëtimi, por edhe të sjellim në ekran tema dhe problemet që po i jetojmë në Kosovë. Duke treguar se familja, humaniteti dhe respekti janë vlera që nuk duhet të humbin kurrë. Po shoh që Shaipi po mërzitet. Po s'kem çka mi bo, se çdo fillim e ka dhe fundin, qa që kemi parapa. 40 epizoda, 40 kanë shku shumë mirë, duke i falenderu publikun që na ka përkrah. Nuk do të thotë që është fundi, na do të vazhdojmë edhe me projekte tjera, kismet, na ndiqni çdo të shtune e përcjellni kanalin tonë, na i bëni subscribe, ju shka s'jeni abonu, edhe pse Shaipi nuk din me thonë subscribe, a din me thonë subscribe? S'din me thonë, pa rrinë mendime. Se gotë. Nërse nuk ma dike, hajde bre vlla, xhirojmë, hajde xhirojmë, dimni të ke ftoft. Nxema venin, tash verës po thot nxet, këtij kërkush s'un i bjen fije. Tash masi u kry seriali, po elpihet si pulë, po jena si si macë. Demek vlla, po du, po edhe kur ta nisim serialin tjetër, ky nja dy epizoda, bohet burrë i mirë. Në tretën pa ma dredh s'e len, se është i luhatshëm, tip i tillë është. Po ish kon i pafat. N'Grazë kish pas nafakë, tash grun e kanë shu, i ka met gruja shtatzon, tash në të flen vetë mu merr gruja për fat mirë, këto ka me qitë nohër që atje qenin në të flen, kështu që përshëndesim publik i nderum, shifmi me naj projekt tjetër, mos harroni, çdo të shtunë diçka pa qitë selam na, naj skeç me Shaipin, naj problem që ndodh në jetën e përditshme, Edhe ditëve tjera të javës, po çdo të shtunë kësi vakti gjithmonë diçka do të ketë prej neve. A ki naj përshëndetje për publikun e Shaip? Po. Publiku im i dashur, ju dua nga zemra, të gjithëve. Edhe ata të cilët me që e kanë marrë me kanë urrejtur, unë ata i respektoj dhe i dua me zemër. E, unë, publiku im i dashur, jam, nuk jam zemër i keq, po gru jam shtike. Hiqu vllavt, hiqu nonës, e më keni pa dhe nëpër skeqe, se desha me nonën mua, a jam therke, pa ja ka do kemi ngu grun, ai njeri që nuk e do grun, ai s'o njeri mas pari, se kush e din, gruja është shtylla e shtëpisë. Mm. Edhe edhe një deshta me ju thonë juve publik im i dashur, non nuk i bëhet kërkush, po duni nonat e juaja se një ditë kanë mi kini mi lypë edhe s'kini mi gjetë. Po, masi ka shku gruja me të vetë, se kjo apet ma drejtë, se ku, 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 më të besoni se rrencë është pasha Zotin. Edhe, edhe baballarët, duni se prind nuk muni me gjetë më në këtë botë. Eh. Veç, jo mi dashtë si Shaipi. Une po ju garantoj, hapni sytë se non, thuj një fjalë, nështë e keni ndëgjuar edhe në popull, që thët, ai që e këqyr nonën, në fërkem të nanës, e ka xhenetin atë botë. Ka, ka, sa burrë mirë, do këtë me bo me ngu, mes me nëgjoft. E vllaun e du, unë e du, vllaun që me kopi për qofe, Po, kam vlla. Po, vallaj, kë ma dredh, mu, kam. Nuk e besoj, këti se kë tash i ka i gruja, kanë shu, a met vet, kë tash laritet, të të ma gjonë në jo vllau. Se, që tash pe nisëm një serial tjetër, në epizodën e tretë, kë apet ma dredh. Ti nuk i besohet. Si Shaipa ka plot? Kë, kjo qenë, kjo apet mu më lënë faj, e vetë i bëtë zezat, po kë, që të mërë mena publikim i dashur, e dënë edhe kë nonën, Kë, që po ma akuzo kë mu? Kë amet tash sikur qenë. Gru s'ka, e përzuni, edhe i thash, mo bre vlla mos e përzi grun, ja amet shtatzon me besin, ja ne, ja knej, mo bre vlla se shtatzon me ty, jo, jo me besin e përzuni. Tash, ka me të qu në orë, kime flejnë sikur qenë ato. E që, e ti, a pe që e ka thotë, që shumë të minë, unë të minë ujnë me mora, e rrita. Pjo ka të zejt diçka e ronë jem. Si në film, si në pralla, si në jetën e përditshme. Gjithmonë ai që është i drejtë përfundimin e ka të mirë. Veç bani durim. Qe unë. Publik. Tash me gru, si bos, ky bajke dallavere, Mos e ngani dredhia, tash kam ja ble një lupë, kam e çu me lidh te lupa në orën e të flenë. Veç ta sungjera kam ja jop. Mos e ngani kë se si veç fjalë ka. Publik im i dashur, keni me po projekte tjera. Kam me kon që s'keni qef ju. Po. Nuk jam i keq. Dhe të martu, I zemre. dhe të martuhet. Kjo e mirë kur është pa gru. Si ti vje gruja, këtë ta dredh, qysh ti thot? Po normal, lumi ai që ko gru. Po, ta dredh, kë sha jep mo. Se sha i pa ko, Lumi ai që ko gru. çdo ditë në shtëpi. E kqyr, grun, më ku, ani me ko gruja e mirë. Thuj një fjalë e popullit, gruja ku- është shtylla e shtëpisë, edhe është që burrin e bën zotni. Zoja bën tuj. Z, qështu dhe zoja e bën tuja, qështu dhe e bën fjale. Burët bën zoj, e A po, po, e po. Burrit bë zoj e gruja të bën tuja, qështu dhe e fjala. O, më se ngëni se dallavergji është, ej. Kë, kë është, unë vëlla në duket s'di a ka kush vëlla s'kuna onë e qenë, s'kuna që tonë që kam ulin që të, kërkush. Po apet na, apet idhnu me ho, me ba ho, apet vina bashkë, a jena bashkë. Këtu, Kur ta sheh zorin, ky vjen, ku do me hongër bukë sonte? sonte, ku ka shkru Zuti? Në orë, në orë ta bidë. Oh, edhe në orë, ku që ka Si shkru? thesha, mos e në shabe grunë, vlla. Qa mu ke fluk mëre me gru, po qysh meret mija i huj? Po nuk ka kun i huj, bre shajp. Këso është i jemi a, jo. Edhe mëse a kesh motrën në sy, bre shajp. Jo, këso për në sy. Kjo të me ditë, kjo këso të të bërë more për meje, me thonë, heq, fa, motra, atë që ka bo motra jute? Çka ka bë motra jame? Qa ka mot, ka këqyrë, ka dashtë. Më ka këqyrë kur që, më ka këqyrë e, atë mi më nu malo mu, e me besin krejt. Ja, ja, s'është e vërtetë. Ja. A dhe vërtet dalë me shëtit mi pak, këto mos të harrojmë një falenderim i veçantë i takon Enver Krasniqit, që ne kanë Po. po. shpinë këto, me tana të mirat, edhe ne ka pastrua borrin, edhe kejt drunt ja kemi harxhit, po ja kemi bërë një metër a dy drun, se dimit o konë ftoft pak, një falenderim nga zemra për Enver Krasniqin. E- Edhe unë e falenderoj nga zemra, shumë, që na ka prit shumë mirë, edhe na ka, do, na ka Edhe se kemi mërzit asnjëherë. Asnjëherë, i na kon shumë mirë, m- m- jam mirënjohës për to për jetë, tër jetën, më falni se ky po po më bën nervoz. Kë e dredha pet, Enver Edhe mos i besot i këtij one- fort, se shaipi është Edhe dredha unë me edhe unë e përshëndes shumë, faleminderit Petina, na ka dhënë mundësinë për me xhiru këto epizodat Valla e jemi fundit. kënaqur, na ka pëlqyer ky vend shumë. Bile ka një herë me orë me nejt për qef, ko ka shumë vend i mirë. Po. Qëre, ka ora, gjithë shka këtë qëre, çfarë vend i mirë. Po që ta fshati është i mirë. Ka edhe dardha. Po, mu më Nuk tu që njeri. katun. Kur s'ka kush gatuna, din, vetjakat. Po. Tu si jesin unë vetjakat, hajnë dardha, hajnë ora, ti ki vak, grun se ki, vetë së gatun, e shtyn ditën një darë, një arë, ma barë kës tjetënt. A ti po më qenani të më safar fjalë? Veni është shumë i mirë këtu ta then. Po, veni është shumë i mirë. Po. Edhe është ajri është i pastër. Po, maza ma keq. Jo maza ma keq, po maza ma, ma mirë me bo me pos, edhe gruen. Mi se ajri i pastër, flat, katon, e ki gruen e mirë që shto, knaqet be njeri, dele për një kafe në Ballkan, ta qet një pite, ta qet një fli, ban një muhabet, e ma keq se me ka vetijak. S'ki me kanë në rëni laf, s'ki me kanë pi kafe, bukën do të me hangër të një jave, kush ta gatu në i vllaua, dhe në pasione, ja, ja. ta bje vllavit në altë atje si qenit ta gjunë, Ja, ja, ja. e ftoft, buka, bile shkat na jetë, se kështu s'kem vakt me gatu. Bile, me të drejtën, që, që thëtë për me gatu, që ko këqu shiturja qëtu është, Po. marrë çdo mëngjes. Po. Edhe kuleq kësi. Po, E, që thëtë për gru, gjo lakmis për të marrë, se edhe kja është, që po më këqyrë. Edhe kjo është si motra vetë, që si është. Pse? se shka ka mutra vet, ka Qa këqyr, si je tranu sa për ton shaj, je tranu për ton. Po, një që po dhe njeri Sa e tash, pote. Pa, po me komt ja mira ka putha, ja ka puth po, komt. Pa tjetër. E tash të ka dzenja, Edhe po ma kesh motrën, Po. pa lidhje. Se po ma kesh motrën, s'ke ditë me rujtë Ti të ju ken. duke më kallëzuar në fillim mu çfarë motra ke pos. Ju më morën në qafë kështu. mu. Qa me bë tash krejtësinë atë njëjtë, as gishtat e dorës nuk i ken atë njëjtë. hajde vlla dalim shetitën pak, hajde. U nxej pak, po i Po kam nxehet pëlqen. pak, po ftosh, a e mo. Jo, jo, unë nxena se jeni kjo është shumë padrejtësi, kjo është tradhti. Po. Ja s'kena tradhtu na kem. Qe, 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 ku kik me flajt. Valla e ven ma i mirë. Unë tani të thirri ka jarë me pi çaj. O jo, o s'di hiç. Ja, vjen, vjen. Jo, s'di hiç. Ja, vlla, se s'un rri pa ty, Jo, vallahi. Jo, më se. Ti njeri, ti a vetëm thirr, e ka tani ma drejt tjetër e Balli keq je, po s'muj me nejt pa ty. Qërë vëlla, mos më mos më fry këtu. A pe dojnë a burrin? Kur donë kena, që Donë. Ku që kena? Po ta marr pak, nga, prit. Jo, që ato po ta do ty. Po, po ta marr pak, prit bre vëlla, prit. Pak ma nalt, tash se ti je vetjak. Ty mi 4 metra bërë nuk të vynë. Çka po të vynë? Unë tash me gru, e bëj naj fëmi, shtohum, kështu që pe marr dhe që tu. A gru, shka pe vynë me vetjaku, kë, kë, A pe celojna vetë. kë vetjak, i shimet hisja, që të të marojnë një vërë, vi, tham shaipi, e kom pas një vëlla të mirë. Jo, po që më shimet hi, ti e di që e ti. E rretë që tu. Ato harroje. Ku na do m'ja lo hisën, o vëlla? Se ka miro që thu një fjale popit, gurit edhe drunit pa u martu se lon. Ku na do m'ja lo hisën? Ja lo fëmijëve të mi jam lon. Qëllë të mi, o shajp. Se, anë de, s'ka, s'ka bo, e nëse e pore, me sa të pore kum pos mi se ma, ma mor smuja ato të parën. E dyta, e treta, e që e treta, kishe që kjo, e kjo, që. Më të Hajt se ta marr hisën kësmet e ta Jo, shes. valla, se ke po atë film. U lë që dëgojt vlla që të ma por zëtin e mirë e Ane madhe, de, unë kum menu bukur. që taman. Hajde, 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 kësmet. Se njerë që kum ditu ne. Atë kom hoqë që kom met hisa jote, mërë vëlla. Jo, valla, se ke po. Vallaj po, mërë vëlla. Po, po të ka dhe mërë valla, mos e mërë dhomin. Hajde vëlla, jam, hajde. Hajde pak shëtit mi dolmi. Qa bë këtu e kunat? Që valloj, do video kesh të i bë? Po, po vëllai, s'na pa i të bëha? Po, pse? Thash, rrugë rrugë po po zhdëre është në sen tani. Ta të më qunë në spitala në të mjeku në sen. Me stanin e kam blerimin e ne. Po, anë shqyrë që ki. Po, Hej, u kënat, erdha bre diçka më të lutë, nëse ban. hajde fël. Po du mu të ranu, po du me për të më ndalë pe krye. Pse ashtë? Po, e thira grun teme, mu të rëntone, po s'po ma qe telefonin. Ajo motra jame nuk është ma gruja jote, okej? Po, a, qysh, me, qysh është të po më thu? Po, në të thash edhe më të thonë. Po, falë se unë po më nuna bollë mi bind, po aja po dehova, s'ma qe telefonin. Po, ty të nga se të kom motër, ti je e, e para herë që na ke pas, ty të ka ngu dhe pranaj për mu martu me mu. Po, po, bre, po dhe ma herë ti qka nuk tha për motër teme. Po, ki budalla mu në nervoz, Po, s'ko me blerimi. nervoza. Ai. Nuk ka me nervoza këtë. Të nive që më tha, ja ti, ti këtë s'ki kohë që më kam ata morë, fëmija mija, ti e po që më bëni nervoz, o e ronë me to ashtu, vllau. Po, anë dhe se Vllau. apet sa pes të kalon keq. Jo, keq më kalon, Po, që më kalon keq, tani fjalë më aron se me të thonë vllau, ashtu atë s'ka më aron. Po, s'ka bre, po ja dhe ja ke bo punën të se ja ke nxi këtë gjashëm. Mos nin ai e budalla, qeni, mos nin, se Mos i ai thuj, vere bre, qysh qana ore është ngone. burra- Burri jam është ai. E vllohet është. Unë unë kam mangat se ti. Po, po, e den ti, do të me fol mirë për të. Unë jam një gjaki me ta. Po, Ti je ti je orën e blene je këtu. jo e bleni s'jam, po e artë jam. Ti nuk e ki këtu hisën. S'ka Nestra lidhje. blerimi ta bën edhe të të ec. Ja, s'm Po lem letë blerimi. unë që thonë ti apo ma kryn, as po ma kryn. Jo, mërë çfarë? Po di hava ti trana u krejt, me në të lojnë. O më të më o Allah, o veç as po flehet, më del gjumi ka herë këcej, bëj pe jargonit këcej, kur më bjen mend për Po, to. pishe, kur jetë keq ti vjen këtu, na lutesh neve dëve. Të na i ku më të bën atë mirë me ty, haj, qa po pret prej neve, nuk e di unë. Sidomos për motrën teme. Po më të më, are do unë të kërkoj falje bre te kunata eme. A ban më të kërkoj falje? Po ti kërkës sa dush, s'vlen folja jote, o kënat. Pse s'vlen? Po nuk vlen se u kry ma e punë. Por zotën këshër e therën telefon se ty të ngan. Mu s'o më ngan vallahi. Po mu- As po ma qe telefoni. Hej, që 10 herë jam të thirr. A vëdemi po në telefon? Sa herë kom të qërë? Po po të besoj, Qëre, mëre, pe qëre, di, okej, në rregull. Qërë, qërë. U krejt pi shefën e, dhe mirë ta bën. Kjo është pak. O, ti nuk e di sa e dushëm. Me kanë dash për njerin që dën, e run, i besën. Në fund po të tham, apo dën mi, mos më filozofo këtu, më qitë kodë mas bregut. Apo ma kryn, as pe kryn të therre, Jo. e më kallzën. Jo. O, zotëroma. He, more zot. Që me punë zot e kështu jeta edhe pa gru, që rrugëve sa ka që kë blerimi i shkon. Na fa kish pas gjithë gru, u knaq ke mu që më shka jeta qështu. Oj, gruja jam. Hajde, Blerim. Shka po bën ato? Ty për kështu po të vide qëtë. Po, a? Po, s'më naj këtë ke flajt, thash më sta prishi gjumin. Si më flajt më që ti po shkesh? Për e me a? Po, po. Po, kishe ke flajt. Mm -mm. Që ti po dula pak, me kosi që ta bore që ne mas shpis. A në mirja ke po? A din kush ke ma herët? Mm. Se te din që së të mojnë më shaft, kur që? Kush ke? Vllajet ke? Shaipja? Po Shaipi vëlla. Thash më s'kene kush me nejtë, se për Shaipin ai. Ja, mëre Shaipi ke. Shpinë e vetë e ko. Po a din që më tha? Mm. Tha po mos i kallëzo tha Blerimit. Po? Erdhë më lotë më kërkoj folje. Po shka? Po me thirë motrën. Ai pas ka ro pishman, a? Po, po. Me atë Shaipit. Jo, tha, veç e thirë, tha, ti ja mush menën, tha, se unë, tha, s'mu ma qetë telefonin, që sa herë, tha, e kum thirë. Tha, është normal. Shka i tha e thirë ti? Jo, më çfarë? Mos ja thirë. Mos ja thirë, jo, se... Një, dy, tri javë, mos ja thirë në flenë vetë qeni. Ka. Se kum besua, se... Shaipina? Po të Shaipit i lumë fjallët në sekund, bre. Se, s'pe kuptoj. Unë i thash s'ke dit me rujt. Tash, apo më gëndi shka? Po. Fula, thë me, me motër, thë i tash ulim që të e thirë. Thë fula me motër, thë ish martu. T'ja marojmë një renë edhe ta tranojmë krejt. E thirë, bre, sani, të di që sa prishë, në. Hajde vish të, të marrë që ta se kom kësit pak dëbori. A më di mund ai sa? Vish të me tërfor këta qisë miknina, edhe ulmi që të e thirë me Shaipin, thëj qëra kunat, thëj për hatër tanë, e kum thirë, thëj edhe blerimit jo më shmenja, mos me t'la vetë, se për na dhimesh me hongër bukën e një jave, vetë po të shumë të sjellë, se ish ko të sjellë më herët në përsakak që tje. Të fol vetë me vetje, thëj po e thirra motrën, thëj vallaj një lajm të keq, hebre, ish martu motra, ku më thëj se ti. Ta tranojnë mirë. Hajde që ta sonë të shtimë. Hajde, hajde. I shkrujta. E që i kësi. Shejf. Hajde se jam të të prit që të të para shpis tem, se gruja e ka një lajm mirë për ty, bë do me thonë diçka. A ta ktheja? Ja, e ka realizu, e ka këshirë. Tash del. Ja se i tha lajm të mirë, ky menjëherë ka me ardhë. Hajde vëlla, hajde. Që që? Hajde, hajde. Ja, ky për lajm vjen ne. Do, vjen ky. Jo, pe di. Hajde vëlla. Hajde kunat. Uh, A u lodhe? Ballalloj. Qysh po të ecë puna? Ballalloj, mi kur qysh e Mirë, po. Mirë, po, që të po më. Po, ashtu shëtit nëpër sakak më herët. Valloj, Blerim. Jam diçka nervoz. Pse bre Shejp? Pse vetën ish katastrofë. Po thua? Ai që s'ja din kimetin grus, ajo budallë, krejt budallëve. A po sheh që s'po bëj ka pa gru? Jo, s'po pa gru, Valla, s'bën. Mue, zëti ma zgati, pa të ka zë drejt, u knoqa, por zët ma ka bo bukën, kish qitë një kongullur, Shejp. Speca, turshi, lëmë për gru. Bat bra, Djath, mish. S'ma përmen. Djath. Kish bo salat me kip. O, bre, e ma, a më shalugën Shejp, kështu. Allah, Allah, që shki qefti salatën me kip, e më po të gjona. Ish pjek korja për funi mirë. Më tranuve. Ku, ku, Po më shokuja ujë, Po po më s'met, vallaj nuk met, se pa to me ta pru, da, që është? Ja, po, valla. Nuk Edhe met. unë thash, po. Se ka marak kungullure që ashtu në speca e në djathe, djathë fort, diku kish marrë të të vetë. Po, a? S'unë e prejsha me thikë. A, e paskit bilmet ju, a? Ju bre ka prun. O shajp, kum hongër, bre, që ma të s'kesha hongër asi pite. E, po dihet kush ta ka bo. Thash vetë me veti, qyra, se shekon shpi se ta kisha prun, da, po, me më që pa jetë, hadi pak, po qaq mirë. Shpejmë konë. Qaq mirë kish pjek. E kum rru bre këtë tepsinë e kum hongër. Jo, të për me hongër të e di, jo për me hongër të, të s'len edhe, edhe aponga të ati. A di sa i mirë, po kum rru. Asi në zeta, si është. Po, jo, po, të bën hajgore, të bën. Të ka orë dita, të bën me mu hajgore. E, mëre shajp, Po, mëre se shajp. po kesh, se vëllai, po rran, po, po rran se po kesh. Diçka s'është. Ja s'planin erën kongullurit, a? Ai, kongulluaret, kongulluaret. Se edhe krytë e kisi kungull ti. O kunat, A, kunat. a di pse të thirra? A, dhe, para E e kup. kem një lajm të keq për ty, bërlo. Pse, lo? Që ta kota që me bo hajgore pak e, Më me janë ta drejt. nrejsh disponimin se vallaj, po më dhimë është bre, apet vëllau, s'kam ku të çoj. E kem një lajm të keq për ty. Pse, vëllau, çfarë lajmi keq? Më thirri motra ma herët. Po, a? Po po folja pak ma herët me të. Qa po boj, ka qysh ish aja? Vallaj mirë se zemër ish. Mos vet qysh ish rejp. Pse? Ja, Ish martu? Jo. po vallaj. Kur të isha ruje, unë, Jo, e sholla. Jo s'kiti, mos baj sholla se sholla, me pengu mos ka. E ke përzon, e ke përzon. Ej, a jeni të bo hajgore me mua, o për me? Jo, për një me, shumë për një me, kam, a për më që të kesh jo? As gjithë kanë 2 milion shqiptarë me mua bo hajgore, a? O vëlla, nusja foli me motër, i kishe thonë ti fale, ke thonë. Po, Foli, tha pi nervozë, më ka përzon Shaipi, me djalin e parë që jam taku, ish kanë njoft me ta më herët. Edhe ish martu. Tha thuj Shaipit mos të më pengo, mos të më thirr mo. Se i kish po 20 herë kishte thirra 30-a. po, vëlla, më thirë. Mo mos e pengo sa apo më pengon. A, po hajgore, a? Po, po. Valla, s'po besoj blerim se Ani, te, vëlla. te, te dhe ranë, më ranë më këput. Ko vëlla, Ndash besë, e ndash mos besë, ajo u shku, Ti veç, ish rahatu, e. a i myt mes moj shlyja numrin. Valla, po veç edhe edhe çe që e ka marrë, kom i dorë problem që Ka? Ja, mo vëlla s'ka. Qa zë? Ja, s'ka problem mo. Le rahat çikën. Nuk u të zërë me morë grunë e huj. Pa ke përzon Shaip. Ku më përzun gjënë mone, ajo shku të nëna vetë, apet 101 Ja. janë që prishin e i ditë, apet Po, a po, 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 bashkuar. nuk janë budall si ti krejt që atu i dhënë që ti po i tell. Unë jam të dëshu se ti i bë këtë farë. Ani, vëlla. Te çka s'bën ti? Sa herë mu, bre. edhe, ej, e nga gëgni, edhe një herë ma ke pas bo qështu, u dul u vesh, aja, kur dul, Prite, prite se pa del që tash. Ja, pasha zotin s'ta ke po kur mo. O, blerim, s'baj gore me mu. Vallaj be po të bëj s'ta ke po kur mo shaj. Prite, prite se del. S'ka nohërish, të lëpt. Jo, të që ty ato. Edhe më ka thonë kur mos kë marrë me najt, Jo, vesh po ti ma- kur të vesh. Po maj ka i me që pi del. Prite, prite me Vallah, qanë. s'ka qare se ti që atë nderë. Ka me ru, e mu, s'ka me dola, ne, s'ka me lu me Vallah, dola. i bëj shaj. Ka me i lidh, me kanep ka me i lidh. Ani shaj, e ke lidh vetin, edhe po ta knej një kongë se ma ke knu. Po e kënu, bre, të, pse... O shaip, o krytë si e thi. To kanë bo. Qysh a këshish ma knej ke bre? Ka dalë se ma ke knu një Ma kongë. ndryshe, Jo, që për të kalzën, që Ja të të kam kënu. kalzën e ty prit. O shaip, mëre qenë, nuk po të zihet veni ven. Tu ka bon krytë si ftu, unë me gru e ti pa gru. Po, a po duket mirë, a? U knaqo mirë, tu kalu. Knaqo tash. Veç anane, veç komentar dita edhe ty si. Ja, mo shaip, nuk besoj që më Veç një, e din, ti e kunot edhe ti vëlla, e dini se Zoti si për ty, si për mu, si për ato, njëjtë është. Njëjtë është, po kur je budall, e si rrisan herët gati që është të gjanë. Ju beson tjerëve, do të mi besu mas pari tonit, të ana tjerëve, tjerët janë larg, me një çka thojnë tjerët, Pasha Zotin për kunot, na do të mi najmë ke shef. shtëpia më bën mirë se ti e, ti për mësu se ky vend ke shtëpia ka lyp se ky budalla, ky s'di. Vëlla, po bojmë hajgare, veç deshtëm me thirrë që të, edhe para publikut, mësë është epizoda funit, mu pajtune ti, mos me bo mos njëri tjetër dallavere, me ma mo besën para publikut që mo nuk më rren, nuk më bë dallavere, po kime më dashtë si vllaut. Po, edhe unë po tham publikut, Po. edhe ti mos më bë dredhinat, Po. mos më rrej, mos më tradhë, mos më e bojnë e mojna që mohet vllazën e loku. Që e publikun e Qa kem ashtu dhe duhet? zanë, veç mos mi ha fjalë. Jo, mos më aty. Ja, unë gjithë, djali mirim, ku po Je kem ti, ke bë dallavere. ti, fa djali i mirë ti, sa dredhinat mi ke bon. A për ma e besën që ki me kon burri mirë, Edhe ki më m'dash si vllau me vllau me çu mirë, po ta qesëm një pite, e ka qitë pitën. Po him po mbok, po pajtumi një herë për jo. gjithmonë, edhe Unë vlla, s'më bëhet kërkush. Po, dhe ta ha pitën, se vallaj se ta ha pitën, kjo apet ma Vallaj, unë vlla, kush... Qëre, boll qeno, që qenë, qëre, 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 qëre e disë frizurën, po. që kënë më shu balona, më shu në tu, kë, unë apet unë e du edhe respektoj, po, unë apet jam ma burri mirë, a ky nuk o burri mirë. Ke dradhinat e atë që i bo ky bën. Vlo, apo me besën? Po, besën e Zotit. Po pajtohem njëherë për gjithmonë. Po. O kon çka o kon. Na ka ndodhur çka na ka ndodhur. Tash po duhemi si vlla me vlla dhe pe çojmë mirë për gjithmonë. Jo, jo, na na do të mundesh na vllaznina të nënës të babës. Po, dhe ta han lakmurin. E, na, unë ka, ti për mua respekt, unë për ty për respekt. Zgate dorën. Se të mirat e të këqija i kina bashkë. I kina bashkë, po pajtohemi njëherë për gjithmonë. Ky smet i shumë, edhe kur mu, mos më badalla dhe era ja, më që mos kena mu do kurr. S'kena me fol keq për njëri tjetrin kurr. Unë apet e du, se a, a, po a ballo është dëpsu, se qenë e tana i ko, po apet i hova, apet vlla kam, s'ki ku e që, ta ka bo nona dhe baba, s'ki ku e qënë. Ju kam të barki. Shikues të nderuar, na përkohësisht po pajtohemi me Shaipin, e shihim projekte tjera të këqyrim tash a pe man fjalën a s'pe man. Unë ju garantoj që kam e majt fjalën. Ju përshëndesim përzemërsisht edhe shihëm me naj projekt tjetër kismet. Me kismet. Vet, vetëm edhe diçka desha me thonë, e kaloni vikendet e bukura me episodin e fundit, braktisja e nonës, edhe ju uroj në familjet të juja harmoni e dashni e respekt me vlla e me që keni të familjes tonë. Pra mos harroni edhe në fund me thëmë, nonën edhe babën duni ma shumë. Ah, dhe ta hanë pitën, se ta hanë pitën këndër shamenën.